Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Profesori jep lajmin e mirë, ja kur do të shkojmë në gjendje normale. Profesor Isaac Ben Israel, matematicieni kreu I programeve të studimit të sigurisë në Universitetin e Tel Aviv, jep lajme të mira, pasi ai mendon se çdo virus ka fillimin dhe fundin e tij. Shpresojmë se jemi në valën e fundit të COVID. Shpresojmë që pas muajit shkurt të ketë një rënje të ndjeshme të të infektuarve dhe muaj marsi 2021-shit të na gjej më të liruar dhe të fillojmë jetën aty ku e kishim lënë. Shpresojmë që të ndodhë kështu, ka thënë profesori. Ai më tej shton se një virus shkon një vit e më pas do t'i bie fuqia dhe ka një afat si të gjithë viruset e tjerë. Një tjetër e mirë është që vaksina është dridaljes në treg, ku do të shëroj ata që janë të somur. Ai thotë se numri I rasteve të reja të virusit arrin kulmin pas rreth 40 ditësh dhe nisë bie vetë, duke shkuar në zero pas 70 ditësh, pa marrë parasysh se cilën pjesë të globit godet, dhe pavarësisht faktit nëse vendet I mbyllin ekonomitë e tyre apo jo. Ndaj rini të qetë, sepse çdo gjë do të shkojë mirë dhe çdo gjë do të qetësohet. Unë kërkoj me fortë që të merrni me lehtësi dhe pa stres, ruani distancimin social, lani duart, përdorni maskën, jeni të kujdesshëm. Ndaj duhet të presim dhe të bëjmë durim derisa kjo gjendje të largohet. Ne kemi bërë gjysmën e rrugës dhe shpresojmë se në muajt në vazhdim do të qetësohet dhe ne do të kthehemi përsëri siç kemi qenë. Duhet të bëjmë vetëm durim dhe kjo gjë do të kalojë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.